Shëndetin zanës, mirë se po takohemi sërish me mua arsimtarën Zana Mejzinolli në lëndën e teknologjisë me TIK. Ne tashmë betë se jemi mitësuar së bashku dhe me mënyrën e të spjeguarit. Fillojmë me njësin e re mësimore. Interneti dhe përdorimi i ti. Rezultatet e të nxënit të njësis mësimore janë. Nxënës i një fund të orës mësimore duhet të jari këto rezultate. Njihet me regula dhe silje në internet, kyqet në mënyrë të pambarur në internet, analizon lidjen e rjetit në internet. Sistemi në të cilin një grup kompjuterësh janë të lidhur në rjet, shkëmbejnë shënime të dhëna dhe kapacitete resurset ndërmjet vete, paraqet një rjet kompjuterik. Rjeti i kompjuterve mund të jetë i ndërtuar në një hapsirë të vogël, si që është rasti në një shkollë, objekt banimi e tjerë. Sot jemi dëshmitar të lidhjeve të kompjuterve në përmasa ndërkombëtare dhe e tëra është mundësuar me lidhje të rjeteve në një rjet të përbashkët. Në këtë mënyrë është krijuar rjeti i të gjitha rjeteve. Pra, ç'është interneti? Interneti është një rjet kompjuterik i cili përbëhet nga qindra mija rjete kompjuterike, të madhësive të ndryshme, të cilat janë të lidhura nërmjet vete dhe kanë shtrirje gati në gjithë rruzullin toksor. Vazhdojmë. Si lindi ideja për internet? Rjeti kompjuterik eksperimental për hirë të parë u paraqet në vitin 1969, nga Agjensioni për projekte hulumtuese të avancuara të mbrojtjes DARPA, Defense Advanced Research Project Agency në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo rjetë mundësante lidhjen e kompjuterve me sisteme të ndryshme operative dhe të prodhuesve të ndryshëm, dhe ishte e mundur që të përballonte sulmet dhe ishte menduar në fakt që të përballonte sulmet ushtarake eventuale mbi Shtetet e Bashkuara. Dhe për këtë arsye ishte një rjet i kompjuterve të institucioneve ushtarake. Më vonë u zgjerua edhe me kompjuterët e universiteteve dhe të institucioneve shkencore dhe u quajt ARPANET, Advanced Research Project Agency Network. Ky rjet shumë shpejt kaloi edhe në përdorim publik në gjithë Shtetet e Bashkuara dhe në Evropë, ku mbijetoi deri në vitin 1990. Atëherë, shihni se si është lidhja ose si funksionon interneti në gjithë botën nëpërmjet satelitëve dhe si lidhet ose si shpërndahet në gjithë botën. Detyrë shtëpie, hulumtim në internet, njësia mësimore gjendet në faqën 119 të librit Teknologjia me TIK klasa 7, shtëpia botuese Dugagjini. Të dashur nxënës, miru pafshim në orët e ardhshme, shpresoj të i keni kuptuar.